Tensjonen er som tar spra, med skyldighets, og det er med verskjøyt. Signjane sitt idri, på filojen med kopjua, Luisen dhe Kristianin. Juli på kopjen Luisen, og det er med på kopjen Kristian. Mir på Romeo nuk ka shans, edhe pse s'asht në nivelin e Luizit, ose nuk krahasohet me Luizin Yldida. Nuk ka asnjë lloj shansit si të bajnë loj ai me Shkodran. Dhe unë nuk kam si me kenë që nuk bajtifo për Yldidën, sa Shkodran jemi. Mirë po, edhe rajti ka më cella të artistit se Romeo Yldida, sepse ka pas një babë, si se ka pas as Shqipnia artisti Zevdidën. Mirë po, ja Romeo po, edhe çdo një anë aty, në lojën e Shkodranëve të bjen sikur po të bëjsh një grup për derën e egrë, ashtu bjenë në grupë, në lojtë Shkodranëve. Kështu që janë vetëm provokime shumë dobëta të Romeos, se nuk i harë në provokimet Yldida. Yldida bishë, bishëj, ashtë Shkodranë, dem bëba dem, nuk ka lojtë me Shkodranë. Kështu që provokimet janë të kota Romeo Veshaj.